bëjmë fukën të ulet diku? Mëse, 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 a bën ç'të the unë? Avash, avash, na thyve klasën, avash, se kemi vende. Fuka, mbase temi të lutem, mund të ulesh? Po, mërë, pas ka vend. Po shke po unë i pari në fund të hallohonga. Ah, në rregull, a thua se më intereson shumë se ku do ulesh? Presim Fukën dhe madhështinë e tij të ulet. Atëherë, të dashur studentë, sot do të fillojmë me leksionin. Uja prej flukta, e di se të ndhom ti thej. Rrr! Çfarë ka? Moj mi kofsh larg. Dil jashtë pra. Rrr! Ti, ti. Kush unë? Hë. E rroshta e budallës. Dëgjo, ti rrashta budallës, mua nuk më thua se unë të shkatroj ëndrat. Kuj ja shkatro ëndrat e mërë? Kuj? Ty! Mos, iku dielli. Mos, ç'është kjo Kuj re? ja shkatro ëndrat e? Kuj? Fal! Fal kuj ja shkatro ëndrat e mërë? Unë ja shkatroj. Më fal, ty t'i shkatroj. Çfarë parfumi është ky zemër? Hë? Parfum lule lakre? E lule lakre, sa ton të hupt, fora të hupt.